Ha do e shak i dal, ha do e tha ka kon sem si kum up 10.000 euro. Edhe kum lal kjerën, i kum të buqë ato në tokë, edhe ato tjerët ishën kanë qantë. Ato si kum më ngocë fare. Por gjithë kum bëhune, po dikosh ish Allah ma shumë si unë e banë. Që ta kum përnjësien time, familjare. Por momentin që tu, edhe jam nalë une, edhe parat që tu i kum të bu, edhe kem vazhdu rrugën me shku te në depo e atje, ku kom shku të ndepo, ati shokit vesh që të pare janë gjithë. Ku kom dalë në zërgjë, e kom marë drejtimin për fshatit, në kolon, një kërë para me. Edhe në ndërku, kemi tonë me tonë kretë 2 km, asë kemi esë më ka hildhë qanta me të hodha. Edhe kom në lëkerën, një kom të bu që ato në tokë, edhe ato tjetë ishën kanë qantë. Ato si kom më që fare, edhe kom shku në të qaj shokit, me që kështë me shku me marë që ato shërbime. Edhe për thoma të shokët kështë shtët. Tha shka bojmë, tha shëjpë, tha le e kjerë në këto, tha dhe dalëm të veshgojmë, tha, se 10.000 euro parë tha kokën të, shëfshën parë. Edhe me dalë kemi veshguë një gjësore. Ndërë kokën arë policia, i falemendroj policinë e Avecit, edhe gjithë Kosovës, policinë tonë, edhe ju kom lamru, zotri, tha shfarë asti keni me qëtanë, qështë të qështë të. Edhe qaj, zotnija, ku mund stonë, edhe ero vecet, spa i në bjamnin, dull i një ofru me qatë shokin të emë. Edhe për thëtë, ha, do e shak i dalë, ha, do e tha ka konë sëmë, se ku mund 10.000 euro, për mi. Dhe do e tha, hike atë 3.000, hike atë frikë, se parë t'i kitë duhet sigur ta. Dhe do e tha, mos bregojë, tha unë me polici, tha, urnone hajde të une në plastimin, i kemi parë, tha të nëzyre, edhe i në mërën parët gjithë. Ku e mi shku aty, policia kënë arë ndërko, edhe ku arën policia, pa bojnë pyte si qysh që shtë të si uve që vjetë regërë, realitet. I kënë në mërë këndalë fix parët që shka pasë zëtënia. Edhe një knjasi edhe për mu, edhe për atë zëtënia, edhe për shoqen e tina se ish merita madhe. Që gjithë mu kanë zemër pasër e të këfjelt edhe bom mirës. Se kërkush nuk bëhet me njështë huj, shpi, asë nuk bën kapital, po e bën një marri, po me hup, se tradita jonë, shumë të është me dhënë sa të mujmë, kontribut për vend tonë, për vlazit tonë. Po gjithë këmë bëhë unë, po dikush ish Allah ma shumë si unë e bënë, që ta kom të njësien time, familjare.